Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Numrat. Në Vim po japim numrat që përdoren në Kur'anin familjar, në mënyrë që të dihet se në cilën faqe apo në cilin ajet jemi. Duhet mësuar. Këtu duhen ushtrime nga ju. Është shumë e thjesht, zero e në gjuhën arabe shkruhet si një pikë. Edhe pse faktikisht në origjin këto kanë qenë numrat arab, këto që shohim ne. Dhe ka diçka interesante, besoj se do e sjell se në gjuhën arabe apo në arabisht në hershme, numrat që kemi pasur ne të tillë kanë qenë numrat cilë të regonë në sa cepa ka numri, aq numër është. Pra zero nuk ka se dhe një cep, sepse është rumbullak. Njëshi ka vetëm një cep, pikrisht këtë këtu. Do t'i marrim gjitha me radhë me lehen Allahut. Dakor? Mirë, letë fillim tashi për gjuhën arabe. Zero është vetëm pik. Njëshi është si njëshi jonë, po pak sigur e ka marrë era. Dyshi është si kjo grepi këtu, në këtë loj forme. Treshi është si një shedde me një bisht nga poshtë. Apo si po themi ne një flok, një person që ka bo flokët i rriqë. Shikoni, është treshi. Dyshi ka flokët e lëpime mrapsh, kurse treshi ka flokët i rriqë. Katra është si gërma e, është si numri tresh në shqip po mrapsht, më të emrin gjanë si gërma e. Kjo është katra, dalojni. Pesa është si vezë. Nuk duhet i them si zero, përse është më tepër sa si vez, është pesa, pra pes kokra vez. Numri 6 është si forma e 7-ës, përse e pjerët. Kjo është 6-ta, mos e ngatroni. 7-ta është si 2 gishtat lartë, ndërsa 8-ta është si 2 gishtat poshtë. Përse unë e them këtë lloj forme? Për shkak se kur ishim në Egjipt dhe vinin ato furgonat që do shkonin në fakultet, ishin furgonat e lagjes 7. Dhe kur bënin me shenjë, ngrinin gishtat lartë. Pra lagja 7, lagja 7. Dërsa kur bënin me gishtat poshtë, pra si u dy gishtat të vendosur poshtë, kuptoi që ishte lagja 8 dhe ata që do shkonin ke lagja 7 dhe ata që do shkonin ke lagja 8 i dallonin fugonat nga larg, ose fugoni njëkohësisht edhe atë pasagjerin që priste në stacion. Do thotë në kush pse jep kaq shumë detaje o hoxh, se nuk na intereson se çka ke botën në Egjipt. I them këto se këto janë ngjarje të cilat të bëjnë të fiksosh këtë simbolin dhe këtë simbolin. Allah e shpërbleft. Numri 9 është si 9-ta në Shqip, por se është pak e pjerët. Ndërsa 10-ta është bashkimi 1-shit dhe 0-s, është bashkimi 1-shit dhe 0-s tu. Tani, to janë numrat, këtu, dhe si që i shef. Numrat lexohen si në Shqip, jo në arabisht. Në arabisht, me fjallë, në arabisht lexohen nga e majta në të djathë, ndërsa numrat i lexohen nga e majta në të djathë, e kundër tra, pra, 14. 47, 268, unë nuk përshok këto, shok vetëm këto. Qa të bësh vete state? Pasi që ke bërë këto, bëj një screenshot dhe mbajt ekranin e celularit ndezur, vendos disa numra në një fletore, i shkruen për shumë 527, 2731, e këshu me radhë, dhe pastaj ato numrat i shkruan në një flet tjetër, vetëm në arabisht. E i bën disa ushtrimet, i ngatron fletat, dhe më pas, qa të bësh? Më pas, ato fletet që ke shkruar në arabisht, do të mundohesh të i rikthesh përsëri në numra shqip. Dhe këtë lloj forme bën ushtrime shumë të përshtatshme. Se besoj se ka më, nuk pas ka më ke numrat, me lehen Allahut për herën tjetër. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.